pensionet janë për pi kafe. I kafe dhe kaq. Duhet për pjet pensionistat. Ta do bëjmë. Po të ranë i latët, ku doj paspohet, me të da ashë, ta do pish. Ju ndimojnë fëmijët? Po me gjë, po s'kanë, ta bojnë fëmijët, edhe ata i kanë hallet e veta, po, ta do bojnë. Po na troket gjimri, do duhen ca lek më tepër dhe për ngrohje? Harroj, harroj lek se s'ki e ta bojnë, vetëm qoftë, jargoni, thomë, na bata një të fëtilëm, dhe kash. Hyna në marë 4 shi, përisha 5.000 lek në anajote, qarë bleve, që spinaj që gjëhet kota mi fjalto gjëhet e përdiqme. 50.000 lek. Gjurë, nuk në del pensioni. Këto dit filloj duke uftohur dhe koha, do jenë disa para shtes për ngrohje, mbesoj? Po, pa tjetër. Nuk e dim, do marim bata një, do më lohemi, se so, qarë, që do gjemë, shumë ke gjëndje. Pensioni i përgjeshëm, 97.000 lek, arrit 3%, me të rrisit 30.000, 50.000, 30.000 lek, i paqet o ka rrit mujt. E i kimi lek, për ne o hiq, për ne. Ka iq. Po i lache, blenti? I lache ble, sa të hotë për masijet, blesh i lache. Sa të shkon i lache të muaj? 70.000, 130.000. Po ti thua 100.000 merë pension, për që të bëjon? Për që i blen atëherë? Për që të bëjon? Da shku e me të, do përna gja bije saj. Da shku e me këpër masija. Pra merë me list? Po me list, që të bëjon? Ta pension merëni në muaj. 100.000 lek. Dhe çfarë arrini të blini me to? Ta do bleja. Limona, hajmë të integralit edhe marroj puna. Me pikatore. Si arrije të përballohet muaj me 100.000 lek? Po përballoj dot. Më japin kalamajt. Na ngriti 4.000 lek. Ç'është ai 4.000 lek shumë? Jam shkoj 104. Ç'a do bëjnë me 104? Më thuaj. Mund edhe ndalin edhe s'ndalin. Kërkoni ndihmën e fëmijëve? Po më japin vetëm fëmijët mu. Fëmijët më japin vetë. Edhe nuk e kërkoj, po shikojnë ata. Un kam punuar në minier 15 vjet edhe ç'a marr pensionin s'marr, dhe pa ka gjë marr. Sa merr? Atë e marr ma 200.000 lek. 200.000 lek. Kum dali ma 200.000 lek? Gruaja ka punuar në kooperativ, nuk ashtu. 2 vjet nuk i njihen. 2 vjet. Po në fund të muajit sa ju duhet pak a shumë për ta mbyllur me që thatë që keni veçera? Po ç'a han buk thot, han buk ç'a. Han buk kështu. Na del llogaria. Jo drita, jo ujë, jo. Me pensionin që merrni, ju arrini të përballoni të gjitha gjërat që ju shkojnë në mendje ke konsumi të pak të ushqimor? Me, këtu, po të ushqe unë them që jam në të në nivelin mesatar, do me thonë, asë ashtu, asë ashtu.